Aqui, deixando aqui é deixando aqui é Merck, aí é Mir, não é Elit, aí é Mir. Mirgimi. Qështë po kaloni? Mirë, faleminderit. Jo, kush jeni ne? Mirë, Nona Elit. Nona Elit? A, shumë mirë. Mbo qefi, respekte për Nona Elit. Shëndetje të gjithëve. Më karonë synin pas qyre nona e dikuj. Pasha, nona e dikuj na. Po dhe ti? Su lehiq. Pasha zote, nona e dikuj. Mami jot? Se më ronë synin pas qyre e dita që nona e dikuj. Ishte mami jot? Alon e kiva e qëtë. Unë e njova vetëm zhurme. Unë e njova vetëm zhurme. Unë e njova vetëm zhurme. Për zote, për e vëtë kërë shëllar që e zhurme. Për zote, Unë e gjoba vetëm hapa. Mu arnë podim. Si ka qëtë pakë? Ja, u kështë eva marë. U kështë eva e lashdorën. Në shkëtova. Ja! Ja, unë e respektoj. Në banë. Le, ti duhet, duhet. Deshta me respektu i folja u ktheva. Ja, dhune një ufta për së përta mi vej, mërgjim. Nëse ke prish ti, e o në ku prish. Se që shto jam po, kur ka kapuqim, sët më kanë shku ka pas qyrja. Po, dhe kima le këthej kryer, po mës bajgare dhe se dhuna. Ja, në pas qyrja sët i këm këthej. Po, bardo. Taksi ratët, kom ram, qafdo. Nga përsh një paq boksa më së pojgjia s'ni. Qafdo.